Hej, sa mbera me se prapa dhe me një video Ademi Knej. Miq të dashur, mirë se erdhet përsëri në qëtë faqe. Kështu që mas pare po du m'ju kallzu për giveaway-in që e kena. Që tu diku është giveaway jam. Prit që tu mdo këtë ke që do me thonë të giveaway-at të mi janë shumë super, shumë fantazik, kështu që linkin e këtynve keni poshtë në description, mos harroni mi vizitu me këshyr, në description si keni, më falni, më falni. Po mundi më ardhë që tu në qëtë faqe për mi gjithë giveaway-at, kështu që s'po folëm shumë se ti kena 750 pik, edhe që to 750 pik unë e kom i shëndru në plot, broda. Me 84 pik pi hapëm 5 që si zebra lori, edhe neve 3 herë na ka dal, jo 2 herë veç, pse mu dok që është 3 herë ky skini shtrejt? Do me thonë hiq kush do s'kam bo. Hiq kush do s'kam bo. Kom menu se kom bo diçka, ama në fakt hiq kush do s'kam bo. Pja bojna 8, edhe po them që del ma pak se 1200. Pse s'po bot refresh, s'po bon refresh senet, jem nuk po muj me kuptu. Diçka nuk është këtu në rregull. Po qas është në rregull, une nuk e di që as promo kodet nuk i kom shfrytzu. Veç pak shkojmë ke bonuset, kena këtu promo skin edhe këtu bam e kena një promo kod bam qështu bam e tërheka une, kështu që shkojmë tek promo kodi i dy tashmë në rani bam qështu të zgjedhëm qëto edhe që shka kena fitu. Edhe kur gjë do me thonë, okej. Tash mujna mu kthy mrapa edhe i kena edhe 500 pik tjera. Me qëto 500 pik tjera, ma mërmenja mujna me shku me hap një qësi Spyro, edhe në qëtë Spyro kena me fitu një knife, ma mërmenja, po jo Night Wish kena fitu, katastrof jena të shku. Sot nuk kena të bo heq kur gjo, heq sen s'kena bo sot djem. Opa, e klikova. Po nejse, prapë se prapa këto, a këto prapë e kisha hup. Se s'kom dasht me kliku këto, veç kom dasht qështu me kliku mu largu aden me mouse. Pe hapëm edhe një Spyro tjetër me shpresën se mos po na del naj gjo edhe ma nice, po thëm amo. Okej. Kështu që prap 7 kena mja bo, edhe tash prap kena mja bo ma shumë se 8000. Tash del ma pak se brut, a e kalu naj gore. Hajde ma shpejt qështu. Bravo, super. A ke 7, prap del ma pak se 1000. Ja, e pas në hunger foren. Shkojna tek Apple, sa i kena 66.000 Apple si kem, kështu që shkojmë e hapëm një sukses, të shofëm sukses që apo mujna me fitu mi që dashur, ama qatë karambit, qatë karambit, nalun karambit, normal, normal, nuk kam jep kur gjo, normal, qave rutët, qave nutet, brut kur se kom imagjinu vetën që kom u kthy me qësi faqe, bruda, po shka me bo. Është në kanal dytë. Kështu që edhe këtu tash keni daily upload ma mërmenja, muni mu knaq me Ademin, të këshyr Ademin, bruda ka mës, brut. Kejt qa doni djem, kejt jom t'i bo. Veç edhe Minecraft më ka met mja nis, Minecraftit kysmet kena mja nis shumë shpejt. Unë e thëm që del qëtu. Mo! Are you serious? Pse më reshita? E kom shit votën djem. Kom dasht poshtë me kliku, po kom shku kom kliku nalt a din, tu dasht me përdor reverse psychology. Apo, jo, së duht me përdor reverse psychology. Okej. Okej, shpresa dhe se funit, 7, edhe më pak se 1300. Ah, jash, jash. Jom të lujt Snake o daj. Snake jom të lujt. Që qysh kom hec kënë. Ka që edhe këtu. Snake o daj. Snake të lujt. Ma, po pse në vend njëjt del? E kom dit gjithë u kon qashtu. Prej treve dy dalin, okej, njëna është në vendin e njëjtë ku u kon. Gjithë qashtu u kon. Po tash unë i kallzoj dominancë. Hamamin. Prapi një shkoj i kallzoj dominancë, këshuni, veç jepëm diçka nice. Veç qyshke që të pa, që knena, që knena, që knena, që knena. Mo bre! Jam si dek të daj. Stew. Stewie! Stewie, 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 Stewie. Bravo, ba. Kërë tash. Bravo. Bravo, dy copa bile mi ka dhanë super jash. Shkojmë që tu edhe Dy mollat janë. Kështu tash miner që knife, që knife o daj. Që knife o daj këtu edhe këtu. Që S'ka fat djem, s'ka fat. S'ka fat djem. Ok, kështu që së mbera, faleminderit shumë që keni pa qëtë video, mos harroni me bo like, share, subscribe, follow Instagram Ademi Kni, dua shumë së mbera, shifëm në për video tjera edhe bye bye!